Surprizon moti për ditën e sotme çfarë pritet të ndodh me temperaturat. Ditën e sotme pritet një përkeqësim i kushteve meteorologjike për vendin ton. Moti parashikohet i vranët në të gjithë territorin shoqëruar me rreshje shiu të erëpërsëritshme, me intensitet ulët dhe lokalisht deri mesatar në formën e shtrëngatave. Në relievet malore në lindje në lartësi mbi 1000 metër, rreshjet e shiu do të konvertohen në rreshje dëbore. Era do të fryjë në drejtim veri lindje jug lindje me shpejtësi mesatare nga 3 në 10 metër në sekond. Në Bregdet dhe Lugina, era fiton intensitet dhe bëhet e fortë me shpejtësi që arin deri në 16 metër në sekund, duke u shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 deri në 5 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 2 në 7 grad Celsius, në zonat e ulta minus 1 deri 15 grad Celsius dhe në zonat bregdetare nga 5 deri në 15 grad Celsius.